Ushtrimi 20. Të zgjidhet ekuacioni. Kemi 2x plus 3 e gjitha në katror. Minus 2x minus 3 që shumëzon 2x plus 3. Bares me 2 që shumëzon 3x minus 5. Për të zgjidhur këtë ekuacion, fillimisht kryejmë veprime në të dyja anët e barazimit. Atëherë, fillimisht zbërthejmë katrorin e binomit. Katrori i binomit a plus b e gjitha në katror zbërthejet si a në katror plus 2ab plus b në katror. Pra, a ne kemi 2x, b ne kemi 3, kështu që kjo do ishte 2x e gjitha në katror plus 2 fishi i 2x-it me 3-shin plus b në katror, pra plus 3 në katror. Minus, shohim që prodhimi i dy kllapave të dyta na paraqet një diferencë katrorësh, pasi këto ndryshojnë nga njëra tjetra vetëm nga shenja. Njëra është me shenjën minus, tjetra është me shenjën plus. Ndryshesa e katrorëve thotë që a minus b që shumëzon a plus b zbërthehet si a në katror minus b në katror. Në rastin ton a ne kemi 2x, b ne kemi 3. Atëherë vendosim në kllapa meqense kemi shenjën minus para dhe të mos kryejmë gabime në veprime. Do kemi a në katror, pra 2x e gjitha në katror, minus b në katror që i bje minus 3 në katror. Kjo e bërë bartë me, kryjmë shumëzimin të dyshit me klapën, 2 her 3x bëjnë 6x, 2 her minus 5 bëjnë minus 10. Atër, 2x e gjitha në katror është e bërë bartë me 4x në katror, pra se cila prej kufizave ngrihet në fuqit të dytë, plus 2 her 2 bëjnë 4, 4 her 3, 12, pra bëhen 12x plus 3-shin në katror është i barabart me 9. Minus, kjo do ishte barabart me 4x në katror minus 9, mbyllim klapën, bares me 6x minus 10. Kryjmë akoma veprime, kemi 4x në katror plus 12x plus 9 minus, kryejmë veprimet tani, heqim klapat, minus 4x në katror, dhe minus me minus bëhet plus 9, bares me 6x minus 10. Kryejmë veprime me kufizat e ngjashme tani. Kemi 4x në katror, minus 4x në katror, që na japin 0. 12x në mbetet, në anën e majt, dhe 9 plus 9 që bëjmë plus 18. Kjo e barabart me 6x minus 10. Kalojmë të njohura në një anë, pa njohura në një anë, duke ju ndryshuar shenjën, pra 6x-i do kaloj në anën e majt me shenjën minus, pra do kishim 12x minus 6x, bares 18 do kaloj minus 18, minus 10. Atër kemi 12x minus 6x bëjnë 6x. Bares me minus 18, minus 10 bëjnë minus 28. Që këte x-i deli barabart me minus 28 për mi 6. Kjo është një pyetje e thjeshtueshme. Mund të thjeshtojmë me 2 dhe x-i na del minus 14 të tretat. Kjo pra do ishte dhe zgjidhja e ekuacionit tonë.